Se ndi të njazë minë se alë në një video tjetër. Unë jam Zoja dhe sot njazë jena e këtu i pak me një video pak ma ndryshe pi tjeve. Kështu që njazë në këtë video që që keni po në titull. Ko me konë njazë një video pak ma pak e shkut. Po thamë pse njazë se nuk më postë dhe me thotë drejt. Pas ju e njazë se o ko video jam e po se jam të bo këse sani. Kështu që njazë që misa ta që kam më thotë sani. Po, u koni ven jas, ku kina gju me alti edhe njas në këtë video të ashtë du mjë kazu. Halo për janë njës video, kështë që në video nuk kina mujt me full me thoja atë jam, kjo është alti ja sene, për asë ju e njas se nuk ku mujt me po atë dëmova atë video që ashtë që duhet me po, përsham thoja kjo është kështë, kështë, për asë ju e njas, atë njas ka po shumë, së përdiq mi u shpjegu, kishë ndodh një rast, para të dedë ma herët, në më para se me konë une me korobin, dhe më thokin me po dhe korobin në atë video, jam pjesë shumë që kuëta, këtë që njësë këmë po se pash pak me bo një video, pak me ndryshme ju kalëzu dhe juve, edhe njësë kishë ndodhë një rast ma herët dhe më thokin pak onë ato, alo, ka plagos një unë i vetën pa hirë, kështë që ajë që shumë faj një rap të poligan, më tha se ka plagos vetën tash këtë që nuk gëzojnë anë jam i bo të sane, nuk ka puna të video njësë, nuk është puna të një video me bo, po është puna shkak sigurie, nuk e di pse, qysh nuk më ka shpiku ma shumë sane, vishëm ka ho, se nuk ban, unë e këmë tha, okej, a mujna me po vishë një video të i gju, dhe mo me post si, mo si kujtemu se video me post, dhe mo si nga kona në të venin, me gju me alti, kështë që nga kali ju, për asyje se këna post pak në gjepshëm, kështë që njës në ashtë ta video në kalun, që keni qa me po video, që ma si nga pak në gjepshëm ata njës, që keni qep me po një video ma të furë, nëse keni qep nashta, nëse në lijuaj, në më thonë se si këmë kalzu se baj video, në më thonë nuk mujtë mi kalzu se baj video, dhe asuje se thuin, në më thonë e shpëndon, ta shpëtikan të njës nuk duket e modhe, po pëtikan për dëkse se i kanë për me gju me altia njëtë rohë, në më thonë njëtë në me, dhe ka një bandam nuk e dhjo në kështë, që njës që keni qep me po kësi video tjetë, në më thonë me shku bash, pi fillimet, me po video, me thonë se i na t'i shku, me mujtë, në më me full me ata njës, me thonë se këna bo një video për YouTube, me më si lejem, dhe më thonë, me në liju me po këtë sanë, që keni qep me po këtë sanë, ju kështë do në banë e like, jep me komente e pështek, po, sa më shumë lojka dhe komin të njës, e bojmë atë video, kështë që ma vlovë nëse korovë nëse në ekran e isha këtamin, edhe shkujmë atë e bojmë video, pas ju njës ju ka ozova se nuk më post drejt, sene se ka ndodhë ato, në nuk e di që ka ndodhë, vishëm ka thosë se u plagus një unë i pahire, ta shqyshu shku nuk e di, në më hove se ka këtë altinës, nuk e di njësë, s'kam ma shumë lofe me këtë sen, kështu që nuk e di që kam ju thonë, në unë e shpesej që kom ju pëqy video, është pak video e shkut, kene me po në fund njësë, qaqë dhe më thonë se i kanë, dhe më thonë janë, ta shëta njësë që e kanë dhe me mbrojt njërën ato dhe mo përmi mësu me alti i sene, kine me po njësë që shumë ka kopë për mas shpine, ta që ka mejtë normal tuta është njësë se nuk është alti loj, është alti për në me, që që një video pak më ndujshek e banëm për tjetër sen për dolin sen, dhe mo për fullëm, dhe asë që njësë se shumica ka me thot zapë se nuk e kipo një video për i fillimit që shi shku, që shi ke bo, që shi ke kopë altin, që shi kejtë. Dhe asë që njësë ju ka të zuba pse, kështë që kini qeve më pasi video kështë lutonë, banë like, jep një komente për shtek po, kështë kujna i thujna se i ratë për YouTube e dhe shpesej se s'ka me nga për i qefim po njës është puna në fillim nuk më ndosh me bo për asyje se nuk më kanë liju me bo video do mes sene për asyje sigurje nuk e di pse kështë që njës ju kësha lu dhonë banë like videon jep një koment shpesej se kom ju pëqy video nësë ju pëqen e ne pështek po edhe njëa që kini qefim po video për i fillime që shku atje në Prishtin të veni ku është fazoni më zgabu vëzhën në patemnin që kini qefim shku atje me bo videon ju kësha lu dhonë banë like me GoPro, me KT, bojna pa asyje se GoPro nuk ozej me mundu në kryje, pa asyje njës se nuk po dofke, nuk e di, na ashtë të nga lijoj, nuk e di, nga thosë se zban, kështë që nuk e di. Shkoj me vetë njës, janë dy pjesë shkut, a është korobi dhëne, kine me po në fund, nej se korobi në dyna me lope pora, tani jam mëne, kështë që kine me po në fund këtë kryjet, ku ja këmë sila alë tim dhe me thokë kështë për me shu, po duhet njëri edhe ma ka qi dyre në shpinë, ku me di ka minu dhe me na mytë, dhe pëse s'ka pos mo, dhe mo pluma altia, se kështë do pluma. Okej, shkënë me video, shpesej si kom që jetë dhe që të kom me kofundi njës, dhe mo që të kom me kofundu video, nuk kofë edhe më thëja njës, kështë që kështë alutë më në banë like video, jep një koment mirë edhe një mënë video të jashka baj, kështë që shkuj me video. Kërë në bajtë, kërë e i ka qëmë, bërshdoj me zjonë, Дорога, здесь ты кишь на балкон. Шапса.
Bile si një në majtë. Mediatë në qëtë? Po, mediatë në qëtë, që shërë i të të mjërë. Vazhdoj me kadole, kur i gashëm, vazhdoj me zjatë. Mos më fyrë si një mediatë, vazhdoj. Nga pak shumë një gjithë. Thank you.